Hey everyone, welcome back to Shqipify. Today we're going to focus on an Albanian conversation entitled Komshiu I zhurmshëm, the noisy neighbor. First, I'm going to read this conversation in slow Albanian so that you can try to pick up the words that you know or get introduced to the new words. Then I will read it again in Albanian with English translation, and then again in fast or native pace Albanian. So let's begin. Mirëmëngjes, a ke një minutë? Po, çfarë ka? Desha të flas pak për zhurmën mbrëm. Ishte pak e tepërt, të them të drejtën. Me vërtet? Më vjen keq. Kishim disa shok për vizitë. E kuptoj, s'ka problem për raste të tilla, por muzika ishte shumë e lartë deri vonë. Po, na doli pak jashtë kontrollit, për të qenë i sinqert. Nuk dua të dukem si policia e lagjes, por mezi fjeta. Jo, ke shumë të drejtë. Duhej ta kishim ulur volumin më herët. Sidomos gjatë javës është pak problem, se qohem herët për punë. E kuptoj shumë mirë, pa merak. Herën tjetër do kemi më shumë kujdes. Faleminderit, e vlerësoj. Nëse ndodh prap, më thuaj direkt, mos e mbaj brenda. Po, më mirë ta zgjidhim me një herë, se sa të bëhet problemi madh. Fiks, s'duam drama kot në pallat. Haha, tamam. Gjithsesi, faleminderit për mirëkuptimin. So that's our whole conversation. Now I'm going to go over it again, this time with English translation. Mirëmëngjes. A ke një minutë? Good morning. Do you have a minute? Po, çfarë ka? Yeah, what's up? Desha të flas pak për zhurmën mbrëm. I wanted to talk a bit about the noise last night. Ishte pak e tepërt, të them të drejtën. It was a bit too much, to be honest. Me vërtet? Oh, really? Më vjen keq. Kishim disa shok për vizitë. I'm sorry. Sorry about that. We had some friends over. We had some friends for visit, literally. E kuptoj, s'ka problem për raste të tilla, por muzika ishte shumë e lartë deri vonë. I understand, it's fine for occasions like that, but the music was really loud until late. Po, na doli pak jashtë kontrollit, për të qenë i sinqert. Yeah, it got a bit out of hand, to be honest. Nuk dua të dukem si policia e lagjes, por mezi fjeta. I don't want to seem like the neighborhood police, but I barely slept. Jo, ke shumë të drejtë. No, you're absolutely right. Duhej ta kishim ulur volumin më herët. We should have lowered the volume earlier. Sidomos gjatë javës është pak problem, se qohem herët për punë. Especially during the week, it's a bit of a problem, since I wake up early for work. E kuptoj shumë mirë, pa merak. I totally understand, no worries. Herën tjetër do kemi më shumë kujdes. Next time we'll be more careful. Faleminderit, e vlerësoj. Thank you, I appreciate it. Nëse ndodh prap, më thuaj direkt, mos e mbaj brenda. If it happens again, tell me directly, or immediately. Don't keep it to yourself, or don't hesitate. Po, më mirë ta zgjidhim me një herë, se sa të bëhet problemi madh. Yeah, better to solve it immediately than let it become a bigger issue. Fiks, s'duam drama kot në pallat. Exactly, we don't want unnecessary drama in the building. Haha, tamam. Haha, exactly. Gjithsesi, anyway, faleminderit për mirëkuptimin. Thanks for the understanding, for the well understanding between us.
is essentially what it means. Alright, very well. I hope that you noticed the new words and maybe some slang phrases that I've included there, which we'll go over at our last slide anyway. And now we're going to listen to the conversation one more time, only in Albanian, with a more native pace. Mirëmëngjes, a ke një minutë? Po, çfarë ka? Desha të flas pak për zhurmën mbrëm. Ishte pak e tepërt, të them të drejtën. A, me vërtet? Më vjen shumë keq. Kishim disa shok për vizitë. E kuptoj, s'ka problem për raste të tilla, por muzika ishte shumë e lartë deri vonë. Po, na doli pak jashtë kontrollit, për të qenë i sinqert. Nuk dua të dukem si policia e lagjes, por mezi fjeta. Jo, ke shumë të drejtë, duhet ta kishim ulur volumin më herët. Sidomos gjatë javës është pak problem se çohem herët për punë. E kuptoj shumë mirë, pa merak. Herën tjetër do kemi më shumë kujdes. Faleminderit, e vlerësoj. Nëse ndodh prap më thuaj direkt, mos e mbaj brenda. Po, më mirë ta zgjidhim me një herë se sa të bëhet problem i madh. Fiks, s'duam drama kot në pallat. Haha, tamam. Gjithsesi, faleminderit për mirëkuptimin. Now we're going to go over some slang and natural expressions that we used in our conversation. Çfarë ka means what's up or what is it, literally what is there. Ka, we use it to mean there is or there are. Çfarë ka, what's up, what is there. Me vërtet, really, truly, seriously, all of those. Vërtet is a slang word that comes from vërtet, which means truly. Me vërtet literally is with truth, like you really mean that. Na doli jashtë kontrollit, basic phrase, it got out of hand or it got out of our control, literally. Mezi means barely. Mezi bëj diçka, I can barely do something. Mezi fjeta, we used in our conversation, I could barely sleep. Ska problem, pretty straightforward in English also, no problem. Literally, there is no problem, ska problem. Fix or tamam, we use them to say exactly. Fix, you can kind of guess, it means a fixed thing. Tamam is a word that has remained from Turkish and it means exactly right, I guess, something like that. But we use it to mean exactly. And our last one, s'duam drama kot. We don't want drama in vain, is what we literally say. S'duam drama kot. Kot means in vain. We want no drama. I hope this video has helped you learn more Albanian and practice more with real Albanian life conversations and scenarios. As always, please hit the like button and subscribe so we can spread this to more Albanian learners across YouTube. If you have an idea about what I should cover next, please leave a comment below. And as always, if you're serious about getting fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in my description below. I'll see you in our next video.